Procesi i liberalizimit të vizave tashmë ka hyrë në fazën finale të tij, mirëpo edhe përkundër këtij deklarimit zyrtarëve qeveritar ende nuk ka një datë të saktë se kur qytetarët e Kosovës do të mund të lëvizin lirshëm drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Njohës të proceseve integruese thonë se Kosova ka ngecur sa i përket të përmbushjes së kushteve për liberalizim vizash. Zyrtarë të institucioneve të vendit përsërisin se procesi liberalizimit të vizave është në fazën përfundimtare dhe pritet që brenda këtij viti qytetarët mund të lëvizin lirshëm. Sipas zëvendës ministrit të integrimeve evropiane Ramadan Ilazi, qeveria i ka plotësuar pothuajse të gjitha kriteret e kërkuara nga Komisioni Evropian për liberalizimin e vizave. Jemi në fazën përfundimtare të përmbushjes së kriteret të përcaktuara për Kosovën në bazë të udhëfyesit për liberalizim të vizave. Ajo që farë mbetit është që pas të përfundojmë edhe detyrat e mbetura, që ne të dërgojmë një raport të Komisioni Evropian, pas të e mbetit Komisioni Evropian të vlerësoj këtë raport, të vendosë të dërgoj apo jo një grup verifikus për përmbushjen e kriterave. Nën kryetarja Komisionit Parlamentar për Integrim Evropiane, Valdete Bajrami, tha se një ndër shkaqet e migrimit të qytetarëve është edhe vonesa e liberalizimit të vizave. Bajrami vlerëson se deklaratat për liberalizim të vizave gjatë këtij viti nuk kanë të bëjnë me realitetin. Po thjesht liberalizim të vizave nuk do të ketë. Janë shumë arsye të cilat ne si Kosovë i kemi ngecë ndoshta vetë, një ndërto është edhe miratimi ligjeve dhe projekt ligjeve të cilat po bëhet muaj i tretë dhe ju e dini sa pak ligje kemi pas në kuvend. Migrimi është ndoshta një arsye e cila ka mundësi me na pengu në liberalizim të vizave, mirë po prej shumë diplomatëve të cilat e kam potencuar që nuk do të thotë që është kjo një proces e cila ka me nga dalsu liberalizimin e vizave. Për njohësin e integrimeve evropiane, Avni Mazreku, vendi vazhdon të ketë problem kryesor reformimin e administratës publike. Mazreku thot se për një reform të tillë mungon vullneti politik, gjë që është identifikuar në raportin e progresit të vitit të kaluar. Pengesa kryesore për Kosovën është reforma në administratën publike. Reforma në administratën publike në fakt ka qenë diçka që është potencuar vazhdimisht që nga viti 2008 së poku në të gjitha raportet e progresit të Komisionit Evropian që bëhen për vendin për kasën këtë rast për Kosovën, që Kosova ka ngecë në këtë reform, gjithmonë si rezultat i mungesës së vullnetit politik. Administrata publike duhet të reduktohet drastikisht në raport me këtë që është sot, mirë që të krijohet hapësirë zhvillimit ekonomik të vendit, përkatësisht sektorit privat. Kosova është vendi i vetëm në Ballkan ndaj të cilit aplikohet regjimi i vizave në zonën Schengen. Emrimin e 5 zëvendësministrave të gjithë nga Partia Demokratike e Kosovës së shpejti do të pasojnë zëvendësministrat të tjerë. Konfirmon zëdhënësi i qeverisë Kosovës Arban Abrashi, i cili thot se partitë politike përfshirë dhe minoritetet pothuajse kanë përfunduar procesin e dërgimit e emrave për zëvendësministra. Abrashi mohon interpretimet në media se qeveria Kosovës do t'i ketë 44 zëvendësministra. Vonesa e mërimit të zëvendës ministrave dhe numri tyre për një kohë ishin në qendër të kritikave të opozitës dhe shoqërisë civile, ndaj si rjedhoj, emrimi i tyre po bëhet në heshtje. Se ambër vonesa e pranon edhe zëdhënësi qeverisë njëherësh ministri punës dhe mirëqenjes sociale, Arban Abrashi, i cili thekson se emrimi po bëhet në mënyrë suksesive. Qeveria me marrën detyrës qeveris është ballafaqur me problemet mëdha, qoftë me buxhetin, qoftë me protesta, me kërkesa ndryshe të sindikatave dhe ato kanë marrë një kohë të madhe të angazhimit të qeverisë. Pas kësaj kemi fillu hapin e konkurseve për ndërmarrje publike, të cilat po operojnë pa borde, që është diçka shumë e rëndësishme. Dhe zëvendësministrat në famirë janë mbet pak me vonesë, është e vërtet, por është diçka që do të plotësohet. Ne besojmë që në kohë rekorde do të mbrojnë edhe zëvendësministrat në ato dikasteret cilat janë zbrazura. Gjatë javës që lan pasu publikuan emrat e 5 zëvendës ministrave, Lirak Qelaj zëvendës ministri i drejtësis, emri të cilit nuk figuron në vefaqen e kësaj ministrie, Recep Hoti zëvendës ministri kulturës, rinis dhe sporteve, emri të cilit po ashtu nuk është në vefaqen e kësaj ministrie, si kurse Asi Ferat Shalës, zëvendës ministr për mjedis dhe planifikim hapsinor, por vetëm në vefaqen e ministrisë të shërbimeve publike, figuron e emri të sapo emruarit zëvendës ministrit Hajreddin Hyseni, si dhe Avni Kastratit, zëvendës ministr për tregti dhe industri.
Zëvendës i ekzekutivit Arban Abrashi thot se partit politike përfshire dhe minoritetet, po thuaj se kam përfunduar procesin e dërgimit të emrave për zëvendës ministra, ndërsa vë në pase nuk do të jenë 24 zëvendës ministra si që është raportuar në media. Po nuk do tjetë ashtë, du më thonë shifra ka pas në edhe për 70, është folë, bile jemi bombardu si qeveri, më së thejmë i jafte para me 70, ta e nuk qëndron, është një proces, njërë suksesive, partit ka ndërgu njërë, ashtu që se da, njërë suksesive emrat tek kryeministri, unë e di tani që edhe partit e 6 plusit më zgabofsha i ka ndërgu këto dit emrat, propozimet e tyre, dhe jemi është qështje kohë, qështje procedurave në brendshme se kur do të emrojnë. Në mesin e emrave që kanë bërritur nga partit politike, Abrashi thot se ka edhe femra, për çka pati kritika të shumta për numrin e vogël të tyre në këto pozita. Ndryshe, qeveria e Kosovës qysh prej konstituimit të saj, ende nuk e ka përfunduar procesin e emrimit të zëvendës ministrave në për të gjitha dikasteret qeveritare. Në kohën kur po afrohen të mbjellat pranverore, fermerët ankohen për mos përkrahje të durur nga qeveria, sidomos në çmimin e naftës dhe për kredit për bujqësi. Zyrtarët qeveritar në anën tjetër thonë se do të kenë lehtësira të mëdha bujqit, por vetëm në vitin ardhshëm. Fermeri Fazli Berisha që një kohë të gjatë merret me bujqësi, ndërsa kultivon kultura të ndryshme bujqësore. Fazli u thot se si vjet do t'i mbjell rreth 90 hektar tokë me miser, madje i shpreson se kushtet klimatike do të jenë më të favorshme se sa vitet e kaluara. Po edhe pse këtë vit kemi pas rreshtje të mjaftueshme të shiut, mendojmë që nuk do të kemi vonesa, edhe pse është pak lagsht, por shpreson që në javët e ardhshme do të ketë ngritje temperaturave, kështu që do të na mundsojë një punë sa më të shpejtë dhe më të lehtë për përgatitjen e orëve për mbjelljen. Por fermeri Fazli Berisha veç tjera shprehet i shqetësuar për çmimin e lartë të naftës për bujqit. Fazli u thot se çmimi i lartë ka shtyrë të mendoj edhe për vazhdimin e kësaj veprimtarie bujqësore ose jo. Ne si fermerë përdorim atë naftë që e përdorim dhe për atë mjetet luksoze që përdorin njerëzit. Paguim njerë 25 cent, ndërsa gjithkund në Evropë kuptohet që nafta për bujqësirë me në çmim dikon rrë 30% më lirë. Të gjitha i mendojmë, po prapë se prapë shumë që është më mirë të punohet diçka se sa të ndalemi në përgjithësi, të ndalemi vetë dhe vetëm të presim dhe të armen. Edhe pse nuk është ndonjë punë ku me disë sa e profitabile, po prapë se prapë më mirë punojmë ne, punojmë në punëtorët, kështu që ja vlen të punohet prapë. Zyrtarë të sektorit të bujqësisë, por edhe njohës të kësaj fushe, kanë cilësuar bujqësinë si njëra ndër shtyllat kryesore për zhvillimin ekonomik të vendit, por kujdesi ndaj bujqëve dhe kësaj kulture ende nuk është në nivelin e duhur, thot ekspert i bujqësisë profesor Ymeru Sinovci. Shkala e bruto prodhimit vendor është më e ulët, atëherë diçka nuk është në rregull me qoftë masat stimulative, qoftë subvencionet e ndryshme për cilat janë perë, me kusht që ato mos të kesh përdorën, sepse rezultati duhet ta tregojë efikasitetin atij bruto prodhimit vendor. Sipas Rusinovcit, nëse qeveria e përkrah zhvillimin e këtij sektori, shportat e qytetarëve do të mbushen me produkte vendore dhe njëherësh do të bie shkalla e lartë e importit të produkteve nga jashtë. Po çse analizojmë shkallën e importit të produkteve bujqësore në Kosovë, ka qenë dhe është marramendse, është fatkeqësi kjo, sepse kushdo që të thotë se në Kosovë do të bie këtë shkallë në shkallën zero, atëherë është gënjeshtër, por megjithatë gjasat reale dhe potenciale të ekzistuese agroklimatike që janë në Kosovë mund mësojnë që bruto prodhimi vendor në bujqësi të jetë duk shumë më i lartë dhe importet jetë duk shumë më i ulët. Një e tjetër ngarkes për bujqet përveç çmimit e lartë të naftës del të jetë edhe kamata e lartë kreditore. Në këtë rafsh, ministri i bujqësis Mimli Krasniqi ditë me parë premtoj se nga viti arshëm bujqet mund të marrin kredi në bankat komerciale dhe institucionet mikrofinanciare me kamata 0%. Rusinovci e Berisha thonë se do të ishte mirë që deklaratat e zyrtarve qeveritar të mos mbesin vetëm premtime. Sepse vërtet fermerët e cilët janë balla faqua me normat e larta, me stopat e larta vjetore nga kredit komerciale, kanë qenë në një gjendje jashtëzakonisht të rëndë, jashtëzakonisht të keqe, dhe në këtë kuptim shteti një herë për gjithmonë duhet t'i dallojë këto dukshëm në raport me kredite natyrës tregtare. Po kredit, sikur për të gjithë të tjerët, edhe për dreve, edhe për bujqësia të njëjta, nuk ka ndonjë ndryshim. Të lashe kemi të mjaftueshëm me to, por prapse prap marrim ne duhet të kemi, s'ka zgjidhje tjetër. Këtu i se kemë pas përëntimi qdo herë, por pak e nga në të realizushme, shpresojmë që po. Nëse kushtet klimatike do të jenë të mira edhe në ditët në vazhdim, mbjelljet pritet të fillojnë në muajin prill dhe të përfundojnë nga mesi i muajit maj.
Antarësimi Kosovës me të drejtët plota në organizmat ndërkombëtar të sigurisë, siç është Interpoli dhe Europoli, mbetet ende një nga sfidat kryesore për shtetin. Ministri i Punëve të Brendshme Skënder Hyseni thotë se vazhdimisht janë duke ndërtuar përkrahjen për antarësimin e Kosovës në Interpol dhe gatishmëria e tyre për të realizuar këtë është e pakursyer dhe përhershme. Antarësimi i Kosovës në organizatën ndërkombëtare të sigurisë Interpol është synim kryesor për policinë e Kosovës në këtë vit, thonë zyrtarët të këtij institucioni. Sipas tyre, policia e Kosovës ka bashkëpunim me zyrtarët e Interpolit, por jo drejt për drejt dhe antarësimi në këtë organizatë të sigurisë do ta bënte më të lehtë punën e policisë së Kosovës. Inkuadrimi në organizatat ndërkombëtare do të bënte punën më të lehtë të policisë Kosovës dhe kjo është një gjë shumë e nevojshme. Dhe ne e potencova që kemi si objektiva strategjike që të qasemi në mekanizmat ndërkombëtar sepse është e nevojshme që të prodhoj siguri jo vetëm në Kosovë, por edhe në shtetet tjera më zhvilluara. Si pas Kelanit, policia e Kosovës ka kapacitete për të qenë pjesë e këtyre mekanizmave të sigurisë. Në rastet të përbashkëta me faktorët ndërkombëtar të disa vendeve të ndryshme e ka dëshmuar se ka kapacitete dhe profesionalizëm të lartë që të jetë pjesë e këtyre mekanizmave. Por si pas ekspertit të sigurisë Nureddin Ibishi, kusht për të antarësuar në Interpol fillimisht Kosova e ka antarësimin në OKB. Ibishi me gjitha të thot se Kosova ka një bashkëpunim të mirëfillt me Interpolin. Normal nuk jemi drejt, nuk jemi antarë të fuqi plot, ajo është na pengon shumë. Për arsye se edhe ka probleme me shtetet që se ka njohë Kosovën, ata është për shkakun rajon Bosnia Hercegovina me cilën e dini kur ka të bëjë me fitërshtime, kem probleme të mëdha. Mi po besoj që shpejti do të rregullohet kjo çështje, edhe në fund edhe në çështje në sistem të asocimit të jetë pjesë edhe e Interpolit pra Kosova. Ndërsa deputeti Lëvizjes Vetëvendosje Recep Selimi thot se policia ka kapacitete të mjaftueshme për inkuadrim në këta mekanizma, por mungon gatishmëria dhe qasja e duhur e qeverisë dhe se kjo sipas tij do të duhej të ndodhte shumë herët. Shef diant medaljes kësaj, sa i përket gatishmërisë së sektorit sigurisë pa të policisë. Mendoj që Kosova ka qenë e gatshme, ta është e gatshme, po mbi të gjitha ka nevojë që të jetë antare këtyre mekanizmeve ndërkombëtare. E theksoj ka shumë nevojë. Dhe nevoja është reciproke. Jo vetëm ne kemi nevojë, por edhe mekanizmat ndërkombëtar të policisë kanë nevojë për punën dhe kontributin e policisë. Pra, policia jonë do duhej edhe të merrte edhe të jepte. Pse jo më shumë të jepte sa të merrte sigurisë në përgjithësi. Edhe ministri i punëve të brendshme Skënder Hyseni ka theksuar se janë duke bërë përgatitje dhe do të vendosin në momentin e fundit për të aplikuar në Interpol, por sipas tij para aplikimit duhet të sigurohen që të kenë votat e mjaftueshme. Hyseni tha se po lobojnë për marrjen e përkrahjes për antarësim në mekanizmat ndërkombëtar policor dhe të sigurisë. Përndryshe, tani për tani Unmiku është i vetmi autoritet në Kosovë për të lëshuar mandat për kërkim arrest ndërkombëtar. Konsumatori kosovar ende nuk ka ndikim të mjaftueshëm në cilësi të mallrave dhe në çmimin e tyre, kështu thot kryetari i organizatës joqeveritare Konsumatori, Selatin Kaçaniku në ditën botërore të konsumatorit. Kemi lëvizje prej mes dy ditëve të konsumatorit 2014 të themi ose 2015. Kemi rezultate të prekshme? Nëse kemi parasysh problemin e grurë dhe millet, nëse kemi parasysh egzodin e ri, disa thonë me 50.000, disa thonë deri 200.000, të gjithë qytetarë konsumatorë të pakënaqur, nuk do të thoja se ky vit ishte vit i sukseseve. Përkundrazi, ishte vit i cili i vërtetoj prognozat e organizatës konsumatori në që 3 vite i atërhiqnim vrejtjen kuvendit, qeverisë, ministrive, se ekziston rreziku real që konsumatorët, qytetarët e pakënaqur të shprehin publikisht pakënaqësitë dhe kjo ndodhi për fat të keq në formën më të keqe. Tani, kur flasim për konsumatorin dhe për ditëshmërinë e tij, sa është ai individ aktiv si konsumator, jo vetëm në kuptimin e blerësit, po edhe ati që krijon ambientin, që ndikon në ambientin, që ndikon në cilësin, që ndikon në kushtet e komunikimit me tregun e kështu me radhë. Shumë pyetje me vend, institucionet e shtetit, me kushtetutë dhe me ligje, janë të obliguara
që qytetarin konsumator të informojnë, të arsimojnë, të edukojnë, pra të vetëdijsojnë. Dhe me rastin e vetëdijsimit, ata neve na kanë partner. Dhe ky partneritet do t'jetë i plot, jo vetëm të na shfrytëzojnë neve si dhënës, si taksapagus dhe kolektus të taksave, për së bashku do t'i planifikonim taksat. Sepse ata duhet të na konsultojnë neve se cilat janë nevoja dhe prioritetet tona. Kjo nuk po ndodh, sepse ata pandehin se janë më të ngritur se ne. Ndërsa ne kemi gabuar se si duket i kemi zgjedhur ata si vetë që jemi. Do me thonë, ne duhet të jemi të informuar së bashku, ne të informojmë e të vetëdijsojmë zyrtarët, zyrtarët të na informojnë dhe institucionet të na vetëdijsojnë neve dhe të formojmë një kolektiv të njerëzve të informuar dhe vetëdijsuar për të quar shtetin përpara. Po konsumatori, mi thete, është ai që e qarkullon paranë në trek, dhe sa është ai ndikus në trek? Do me thonë, e thatë mirë, unë për e thëmë mënyrën tonë. Qytetari konsumator është taksa pagus dhe është gjenerus kryesor i bugjetit të Republikës e Kosovës. Dhe pandan kësaj, duke pas parasysh këte, sa ne kemi rastin që ta ndihmojmë shtetin për t'i shty proceset për para, është një gjë antipode, një gjë shumë e kundërt. Ne japim maksimumin, dërsa nuk e marim as minimumin. Do më thonë, as kush neve, as që na pyet për ndë gjë. Po, përsëri unë i adresohem konsumatorit, sa reagon ai? Sa din të reagon dhe a din ku të reagon për shqetësimet e veta si konsumator? Konsumatori do të dinte atë sa do të informoashte. Mirë po. Po e marim rastin konkret. Ne sot gjykatat i kemi në grevë. Kemi probleme të këshilli prokurorial. Në gjykata i kemi mbi 250.000 lëndë. Inspekcionet, mekanizmat e mbikëqyrjes dhe kontrollit të inspektimit të tregut, i kemi jo mjaft të motivuara kadrovikisht, teknikisht dhe financiarisht. Çka do të bëjmë ne? Me këto mekanizma dhe me këto gjyqësor, me kënd ne do të realizojmë të drejtën tonë, ankesën tonë, pakënaqësinë tonë. Tani, çka ma tutje? Me gjithate, nuk do të pajtomi me gjendjen e aktuale. Dhe me thonë, me që ne kemi të bëjmë një shtetë të ri, ne duhet shtetin të përkrajmë, edhe në këtë segment, edhe në këtë fushë. Dhe unë propozoj, unë këshilloj që ne së bashku të organizohemi, të informohemi, të arsimohemi, të edukohemi, pra të vetëdijsohemi, dhe në këtë mënyrë ne t'ja ofrojmë shtetit një ndihmë më ndryshe, një ndihmë më të madhe. Pse është kjo e nevojshme për neve? Pikë së pari që ne të vetëdijsuar të dim të identifikojmë prodhimin, mallin dhe shërbimin e mirë. Sepse ne kur jemi të vetëdijsuar, askush nuk do të mundet më të na mashtrojë dhe askujt më nuk do t'ja japim të drejtën as kënaqësinë të na mashtrojë. Ndërtuesit në kryeqytet ka gjasa që pas marrëveshjes me zyrtarët komunale për dhënien e leve ndërtimore të vazhdojnë ndërtimin e Prishtinës së Re gjatë këtij viti. Pas një periudhe marrëdhënies të tensionuara midis pushtetit lokal të Prishtinës dhe ndërmarrjeve ndërtimore, duket se po vjen një etapë e zbutjes së këtyre raporteve, që më parë u karakterizuan edhe me akuzat të ndërsjella. Në njërën anë, ndërtimtarët ankohen zëshëm se po pengohen të punojnë dhe se shumë punëtorë në këtë fushë u detyruan të pushojnë nga puna, në anën tjetër pushteti i Prishtinës fliste për vënje të rendit dhe ndalje të ndërtimeve pa leje. Tashmë, pas disa takimeve, kryetari i Komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti, tha se janë përmirësuar raportet dhe se lejet e ndërtimeve do të lëshohen nga ana e komunës. Jemi në kontakt të vazhdueshëm në lidhje me çështjet të cilat ata i kanë ngrit për këtë grup të interesit. Më e rëndësishmja për shoqatën ndërtimtare është thjeshtësimi i procedurave për aplikim për leje edhe mëtutje, duke i larguar të gjitha procedurat birokratike të cilat nuk kërkohen me ligj apo me rregullore. Ndërsa kryetari i shoqatës së ndërtuesve të Prishtinës Ibrahim Selimaj tha se më herët ka pasur neglizhencë nga ana komunës, por tashmë kjo situatë është e kaluar. Mendoj se do e kanë kuptuar fare mirë porosinë e ndërtimtarëve, se edhe pse është të mirën e ndërtimtarëve, por më tepër është edhe në rimbursimin e mjeteve për të cilët kuvendi komunal i Prishtinës dihet se 12 milion për këtë vit i ka në bazë të planit dinamik të vetëm për grumbullimin e mjeteve prej kontributeve të cilat do të jepet dhe taksave të cilat do të grumbullohen nga ndërtimi. Kryetari i Komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti shprehi optimizëm dhe tha se së shpejti do të funksionalizohet ndërtimi i Prishtinës së Re.
Ndërtimet reja ka edhe tani, ka disa kompani që kanë marrë leje, besojmë që në mars do t'i vënë edhe leje të tjera, ashtu si që aplikojnë dhe që kjo sezon e ndërtimit të jetë shumë më sukseshme se sa viti kaluar. Të dy palët konfirmuan se projekti për ndërtimin e Prishtinës së Re do të nisë së realizuari gjatë këtij viti. Numëri madh i taksive pa leje vazhdon të operojë pothuajse në të gjitha qytetet e Kosovës. Ndërkohë në inspektoratin dhe policinë e Kosovës thonë se brenda mundësive të tyre po angazhohen për të ndaluar këtë dukuri. Shumë qytetarë po ankohen për numrin e madh të taksive ilegal që po punojnë në të gjitha qytetet e Kosovës. Kjo ka bërë që Inspektorati për Komunikacion Komunal së bashku me Policinë e Kosovës të dalin në teren dhe të gjobitin shoferët e këtyre taksive. Ky aksion ka filluar edhe në Gjilan. Drejtori i Drejtorisë së Shërbimeve Publike në Gjilan, Sokol Haziri, tha se qëllimi i këtij aksioni është të vihet rend dhe rregull në komunikacion. Unë apeloj të gjithë qytetarët e komunës se të kenë kujdes, mos të jenë pjesë e këtyre veprimeve që mund të shtynë se të mbesin në rrugë, ndoshta sepse automjetet të cilat janë pa leje do të konfiskohen edhe do të mirë masa tjera në ligjore. Ndërkaq Agim Kçiku, komandanti trafikut rajonal në Gjilan, tha se taksiset legal po dëmtohen nga ata ilegal, prandaj do të merren masa adekuate. Drejtuesit e automjeteve të ditë bartin udhëtar pa licencë që të njëjtit të ndalojnë veprimin e tyre, për shkak se operatorët legal gjithë janë dëmtuar në këtë drejtim. Përveç në Gjilan, ky aksion ka filluar edhe në qytete të tjera, përfshirë edhe Prishtinën. Vendin tonë pritet të mbajë mot kryesisht i kthjellët dhe me temperatura që do të shënojnë deri në 9 gradë Celsius. Temperatura në kryeqytet, temperatura më lartë, pra do të shënojë 13 gradë Celsius. Kthjellët dhe me temperatura deri në 12 gradë Celsius do të jetë edhe të martën, të mërkurën dhe të premten, ndërsa të enjten do të ketë vranësira dhe temperatura do të shënojë një rënje të ulët 7 gradë Celsius. Edhe Shqipëria do të përshkohet nga mot kryesisht i kthjellët dhe temperaturat 19 gradë në jug të vendit. Në Maqedoni, temperatura më e lartë do të arrijë 13 gradë në Manastir. Kjo është harta meteorologjike e Ballkanit, pason ajo e Evropës. Kjo që e përmbledhja informacioneve nga vendi, rajoni dhe bota për ditën e sotme, ju falenderojmë për vëmendje.